Përshëndetje, unë jam Arlind Isa, jemi në special reportin e ditës së sotme pas një lajmit fundit, një breaking news për një ngjarje që ka tronditur opinionin publik. Një javë pas vrasjes së biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin, policia e shtetit ka dhënë sot detaje në lidhje me këtë ngjarje për shkak se për ditë me radhë kishte shumë të panjora në lidhje me vrasjen e 7 ditëve më parë në Shëngjin të Lezhës. Zoti Rumullako, drejtuesi përgjithshëm i policisë së shtetit, ka dalë në një konferencë për gazetarët, për mediat, ku ka dhënë detaje të cilat janë arritur të grumbullohen deri në ditën e sotme. Bëhet fjalë për 6 persona, siç tha zoti Rumullako, të cilët janë shpallur në kërkim, por për detajet e kësaj dalje për gazetarët do të shkojmë tani në një lidhje live me kolegun Ermal Via. Ermal, çfarë zbuloi drejtuesi i policisë Rumbullaku sot në lidhje me ngjarjen e Shëngjinit? Në fakt, drejtori i policisë së shtetit njoftoi se sa i takon vrasjes së biznesmenit Ardian Nikulaj vetëm një javë më parë, policia ka bërë të mundur identifikimin e personave që kanë kryer ekzekutimin, ata që kanë përcjell informacion për kryer ekzekutimin, si dhe personave që kanë marrë pjesë në këtë ngjarje të rëndë. Në fakt, drejtori preferoi të jepte vetëm inicialet e personave dhe shtetësisë së tyre, sa i takon ekzekutorit bëhet fjalë për një shtetas portugez i cili të ketë qelluar në drejtim të 51 vjeçarit mes ditën e së mërkurës në ambient e restorantit të tij Koral në Shëngjin, ndërsa personat e tjerë që kanë kryer, po themi, i kanë siguruar aty mjetet për të realizuar vrasjen, sikundër ka qenë motori me cilin ka lëvizur, arma me cilin ka qelluar, janë 5 persona të tjerë, një prej cilëve në fakt me shtetësi angleze dhe 4 shqiptarë. Sipas drejtorit të policisë zoti Rumbullaku, sa i takon motivit të shahin, motivit të gjakmarrjes, sa i takon përplasjeve që ka patur Ardian Nikulaj me anëtar të tjerë në qytetin e Lezhës, por në fakt nuk preferoi të jap më shumë detaje. Sa i takon gjetjes së personave, sipas drejtorit, ata rezultojnë të gjithë kanë hyrë në vendin tonë përmes sistemit Teams dhe rezultojnë se kanë dalë sërish nëpërmjet sistemit Teams, pra nuk gjenden në Shqipëri, por policia ka bërë të mundur përcjelljen e informacioneve përmes kryesisht përmes autoriteteve për të marrë informacion se ku ndodhen këta persona, edhe pse deri në këtë fazë duhet thënë që asnjë prej tyre nuk është arrestuar apo nuk është identifikuar apo lokalizuar nga policia se ku ndodhen. Sa i takon mënyrës së dokumentimit të ngjarjes, zoti Rumbullaku preferoi në fakt të jepte detaje, kjo sa i takon provave biologjike por edhe shkresore që janë gjetur në këtë në një javë hetime intensive, hetime hetimore duhet thënë nga drejtoria e policisë së Lezhës në bashkëpunim dhe me prokurorin atje, por nuk tregoi në fakt se sa i takon, cilat kanë qenë, po themi, provat e sekuestruara, kjo arma e zjarrit apo rrobat e përdorura nga atentatori, apo dhe motori me cilin ai ka kryer ekzekutimin dhe mjetet e tjera që i kanë shërbyer për televizor kryesisht në zonën e Shëngjinit dhe më pas në zonën e Shkodrës aty ku ka ndodhur, po themi, dhe identifikimi i fundit i autorëve. Motivet e kësaj vrasje sipas zotit Rumbullaku, cilat janë, Ermal? Lidhen me gjakmarrjen, Arlind, motivet e vrasjes, ka qenë në fakt identifikimi personave, apo edhe motivi i vrasjes, bëhet fjalë për gjakmarrjen, kështu ka analizuar drejtori i policisë zoti Mohamed Rumbullaku, por pa dhënë më shumë detaje se kush ka qenë, po themi, personat që kanë dhënë porosin, apo personat që kanë organizuar vrasjen. Sa i takon personave që kanë kryer ekzekutimin dhe kanë bajtur në vëzhgim viktimën, ai ka identifikuar 6 prej tyre sikundër e përmenda, ndërsa ekzekutori është një shtetas portugez i ndihmuar nga një shtetas anglez dhe nga 4 shqiptar. Kto kanë qenë në fakt të dhëna sa i takon grupit që ka kryer ekzekutimin, ndërsa personave që kanë urdhëruar vrasjen, Rumbullaku nuk preferoi të jap detaje, duke u ndalur në fakt te sekreti hetimor dhe te hetimet e disa ditëve të fundit në fakt të policisë së shtetit, kjo sa i takon dokumentimin dhe zbardhjes dhe së ngjarjes. Falenderoj, ishim live me gazetarin Ermal Via. Vjeme të tjera lajme, kryeministri Edi Rama tha se kandidatët e Sali Berishës do të marrin peng bashkit. Rama thot se votuesit më 14 maj duhet kuptojnë se votat për non-gratat do të përkejtësojnë mardhënjet me aleatët. Krye socialisti komentoi dhe posterin e Belind Këllicit, ku tha se po përdoret si parfum për zorën qore. Socialistët mblodhen këtë të mërkur kryesin për të bërë një bilanc të 2 javëve të para të fushatës. Në përfundim të saj, Edi Rama sqaroi deklaratat që ka bërë në disa bashkime orientim të djathtë,
të cilve ju pati thënë se nëse heqin nga puna kryebashkiakët socialist e nëse fitojnë opozitarët, nuk do të marrin investime nga qeveria. Ju kam bërë thjesht një këshill që ku do dilni? Ku do dilni nga Karbi Maj? Ku do shkoni? Vetëm maj njerëzit duhet absolutisht të qëndrojnë në krahun e durit të historisë. Dhe krahu i durit të historisë nuk është thjesht në këtë moment Partia Socialiste, por është të qëndrosh në krah të aleancave strategjike të Shqipërisë. Nuk ka derë që hapet askund për këta, askund. Jo votat marrin këta, po të marrin... Një deklarat që ngjalli reagime ishte edhe ajo e bërë në Mallakastër, ku demokratëve Rama ju tha të mos shkojnë fare të votojnë nëse nuk votojnë dot për Partinë Socialiste. Nuk është presion. Kjo është një mënyrë për t'ia thënë drejt për drejt njerëzve që shikoni sepse do të jeti pamundur bashkëpunimi, jo sepse nuk do duam ne që të mbështesim komunitetet, por sepse këta kandidatë nuk janë vënë aty për të zgjidhur hallet dhe problemet e komunitetit. Do ta bëjmë tonën siç e kemi bërë për shembull për Shkodrën, ku e kemi pasur zero bashkëpunimin me bashkinë. Krye socialisti komentoi edhe posterin e kritikuar të Belind Kliçit, për të cilin tha se nuk ishte i habitur. Një lloj ofendimi për votuesit, për te dëftesave të shkollës, ngoin për te gishtave të mesit që i ngatrojnë. Dhe ne nuk e di se me cilin mision. Këto janë gjëra që mua s'mbëjnë shumë përshtypje. Këta njerëz janë vënë në dispozicion si parfum për zorën qore. Socialistët planifikojnë që deri në fund të kësaj fushate të kenë mbjell 25.000 pemë, në atë që e quajnë si rrugtimi i gjelbërt drejt 14 majit. Mbetemi tek e njëjta temë, kam në lidhje live nëpërmjet Skype-it ish kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ekspertin e zgjedhjeve, zotin Kristaq Kuma. Zoti Kuma, çfarë shkeljesh ka në këtë poster? Nëse një subjekt, institucion, qoftë ky publik apo edhe një entitet privat mund të kërkojë të bëjë një ankimim? Shkelje për përmbajtje nuk ka për mendimin tim. Natyrisht, posterit duhet të jetë shoqëruar sipas kërkesave të dispozitës përkatëse në kodin zgjedhor në fund të tij me shënimin që është prodhuar nën përgjegjësim ligjore të subjektit përkatës dhe në të rast të koalicionit, bashkë fitojmë. Shkelja mund të jetë pastaj diku tjetër në një vend tjetër, atë se si dhe ku është vendosur ky post. Siç dihet, me ndryshime të bëra në kodin zgjedhor, tashmë është standardizuar procesi, është rregulluar me ligj pra procesi i përdorimit të mjedisit në funksion të fushatës elektorale. Kështu, në zbatim të të ligjit do duhej që kryetari bashkisë, në të gjitha bashkitë e vendit, 35 ditë për para ditës zgjedhjeve, do më thëmë, 5 ditë për para se të vonë të fushata zgjedhore, merë të vendimin, paset si do të përsakosh vendit publike, se ku subjektet zgjedhore do kishin drejtë që të vendosin materialet e tyre propagandistike. Dhe në ligje shton dhe çfarë karakteristika duhet të ketë një vend. Nifet me Zoti Kume, kemi një problem me audion, nuk i dëgjojmë qartë. Më shpjegoni diçka më thjesht. Pra po thoni që bashkia vendos 35 ditë përpara përcaktojnë vendet ku vendosen city light-et, posterat, pra të gjitha materialet propagandistike. Vetëm një sekond që ta çoj në fund pyetjen, ju lutem. Ktu po flasim për përmbajtje, pra po flasim për një gest pajishëm që përdoret në kuadër të fushatës. Në këtë pikë, çfarë parashikohet? Ligjërisht thatë pak më parë që nuk ka një shkelje, pra çdo subjekt mund të përdorë çdo shenjë apo simbol të pajishëm. Po, kjo është zgjedhja e subjektit dhe pastaj se çfarë përfiton subjekti nga kjo sjellje, ato janë llogari që i bën ai vet. Natyrisht
Naturisht, ndaj çdo sjellje, cila do qoftë ajo, shoqëria reagon. Dhe në rast të tillë reagimi nuk se pritet të jetë pozitiv, jo për nga përmbajtja dhe njëherë e mesazhit që do të përcjellin ky poster, por nga forma, nga mënyra se si e përcjell. Dhe siç dihet, ky lloj reagimi tashmë është prezant në shoqërinë tonë, kanë reaguar goxha njerëz, goxha institucione, të cilët e konsiderojnë si një gjetje jo të mirë, pra në aspektin psikik, në aspektin moral, në aspektin asaj se çfarë përcjell, tek të tjerët, një mënyrë të tillë të shpërorit mendimit. Gjë që për mua, e gjitha kjo varet pastaj në mënyrën se si e ka menduar dhe si e vlerëson vet ai që e realizon një gjë të tillë, një komunikim të tillë me zgjedhësit, në fund për të arritur qëllimin që ka. Por si rregull, ajo çka neve kemi ndeshur në fushatat zgjedhore në mënyrë të përsëritur, do thoshja se, shiko, usta, le ta themi në thonjza, të kësaj mënyrës të komunikuarit me qytetarin shqiptar, me zgjedhësit shqiptar, është kryetari i mazhorancës, ai i di dhe i përdor për bukuri dhe shumë mirë të tilla gjëra. Pra, për mua duket sikur është një kopje, një mënyrë të sjelluri e ngjashme me një mënyrë të paraqitjes së ideve tua të ngjashme me atë të kryeministit, gjë që nuk besoj se të avantazhon në këtë mënyrë. Megjithatë, ky është thjesht vetëm mendimi tim. E fundit, zoti Kume, ju thoni që duhet rregulluar në ligj, me ligj edhe pjesa e përmbajtjes? Jo, nuk ka pse ligji nuk ka pse të hyrë në këtë rrugë. Në ligj neve kemi bërë kaq shumë rregullime, të cilat janë të tepërta për një shoqëri që është normale, apo që zhvillon procese normale. Edhe ky neni 79, i cili të tregon se sa metra larg ti duhet vendosësh material propagandistike statike të tua, jo të lëvizshme, se ku duhet i grumbullosh të gjitha këto, janë si rezultati i mënyrës se si sillemi ne. Kujtoj që përpara këtij ligji dhe arsye pse u bë ky ndryshim në kodin zgjedhor, ishte fakti se qyteti mbushej plot për plot, gjithë muret e tij mbusheshin me postera, të cilat mbeteshin si të tilla deri në zgjedhjet e radhës që do të vinin. Pra, ndotej në mënyrë vërtet të skajshme mjedisi qyteti. E, të vendosësh në kodin zgjedhor të tilla gjëra do të thotë që të pranosh që jemi një shoqëri që nuk arrim dot të përballojmë emocionet dhe presionet e një gare, dhe nuk jemi të zotë që të zhvillojmë garën duke ju referuar dhe duke vepruar asaj që ka kërkohet të bëhet në përmjet saj. Pra, ti mbush shmëndin qytetarit që të të votoj për alternativën tënde, jo për mënyrën se si dhe për fjallet që ti artikulon, se si i thua të fjallet dhe se si i pareqet të përpot. Mirë, ishe me zotin Kristaq Kume, ekspertin e proceseve të zgjedhjeve dhe ish kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kthehemi ndërkohë në studio, kam këtu zotin Ylian Hodaj, antar Këshillit Bashkiak të Tiranës, njëkohësisht dhe zëvendës ministër i Brendshëm. Janë disa çështje për të cilat po preket dhe pala kundërshtare. Një ndër to është edhe krahas mënyrës të bërit fushat, zoti Hodaj, është edhe një pjesë e formimit personal të kandidatit të opozitës në këto zgjedhje, për cilën është reaguar dhe disa të rinjtë Këshillit Bashkiak në institucionin arsimor ku ai ka zhvilluar, ta saktojmë, një pjesë të shkollimit të tij, të shkollës mesme, nuk ka transparencë me të. Pra, kërkohet të dihet çfarë shkollimi ka bërë Belind Kolliçi. Çka, unë besoj që problemi nuk është problemi më i madh nëse ka diplomën e shkollës mesme apo do të ftesë në pjekuri siç quhen atko. Apo jo, problemi më i madh për të, dhe besoj për krahun politik, që a gënjehet kur pretendohet diçka apo jo, sepse të mos kesh bërë një shkollë dhe të kandidosh për kryetar apo këshilltar apo deputet, nuk është kusht. Nuk duhet një shkollë për të kandiduar. Në fund ditës i takon njerëz dhe të zgjedhin. Të gënjesh mbi të kaluarën tënde, mbi atë që ke bërë profesionalisht, është shumë e rëndësishme sepse jep zgjedhës dhe votuesve të kuptojnë sa seriozisht pastaj ke premtimet që bën. Edhe ato që kuajt e betejës të fushatës që shkon. Kjo është më e rëndësishme, do thosh unë. Për sa kemi parë tek kjo histori dhe më vjen shumë mirë që e filloj me këtë, sepse mund ta kishim filluar me atë postën skandaloz që për mua një nga gjërat që bëri dje ishte edhe që hoqi vëmendje nga kjo çështje që është thelbësore.
duhet ta shohim çfarë ka bërë. Duhet ta shohim nëse ka paraqitur diçka fallco kur është regjistruar tek ai universitet që pretendon që ka mbaruar, apo ka paraqitur diçka fallco kur ka ardhur në Shqipëri dhe ka njohur atë diplomë universitare. Në të gjitha rastet nuk më duket se dhe shpjegimet që dha publikisht para dy ditësh mos gaboj janë bindëse. Do duhet dali dhe ta thotë. Sa i përket institucionit në Shqipëri, besoj që e sqaruan mjaftueshëm me atë shkresën ku thonë që nuk ka mbaruar ciklin 5-vjeçar që është ai normali për të marrë një edhe pse nuk sakson që nuk ka marrë diplomën, pra dëftesën. Jo, thonë nuk ka mbaruar ciklin e studimeve, po gjithë e dim tash që po në mënyrë është shprehur institucionin. Po mbaruam ciklin e studimeve, gjithë e dim që nuk marrim dëftesë pjekurie apo një maturë shtetërore. Po flas për dëftesë pjekurie sepse kjo ishte sistemi në kohën kur zotëria pretendon që ka frekuentuar 4 vjet, sepse më duket se pas ka mbaruar atë shkollë. Prej këtë pjesën tjetër të debatit të paktën ditëve të fundit, sidomos të ditës djeshme dhe ditës sotme, atë të një posteri, i cili është gjithur si mënyrë komunikimi, por që kanë gjallur mjaft keqardje, edhe institucionale, por edhe të vetë komunitetit, të kryeqytetit. Janë shprehur komunitetet fetare, përfaqësues tyre, urdhri psikologut, pra ka pasoja e gjithë kjo sjellje. Janë shprehur komunitetet fetare, besoj të gjitha krave. Janë shprehur organizata si urdhri psikologut që ju përmendët, që nuk kanë lidhje me organizimin shtetëror në përgjithësi. Janë shprehur organizata të shoqërisë civile që e kanë dënuar. Janë qytetarët që në çdo moment komunikojnë dhe janë skandalizuar nga ajo që ndodhi në Tiranë. Unë nuk e di me çfarë logjike dikush arrin dhe ju tregon gishtat e mesit qytetarëve në mes Tiranës, sepse është çmendurita që është pak, duhet të jetë diçka më mërboze, u ta quajmë kështu, sepse nuk e kuptoj arsyen që patën. Një nga alternativat që unë mendoj thjesht si qytetare dhe nuk përfaqësoj mendim zyrtar të kjo, është që ishte edhe një, duke qenë se më duket shumë i nxituar si veprim, më duket edhe si një mënyrë për të mbuluar pikërisht atë që po diskutonim më përpara. Çështja më e rëndësishme 2-3 ditë të fundit ishte ky person që pretendon të garoj për kryetar bashkinë Tiranë. Gënjen apo nuk gënjen, kjo është e rëndësishme për qytetarët e Tiranës. Dhe me që gjëja po diskutohej edhe në detaje, ku ka më mirë se një budallëk që ne të merremi dhe të që përfundoi në vulgaritet absurd, por që në një farë mënyrë dia mori vëmendjen kësaj çështjes më të rëndësishme që po diskutonim çfarë bashkë. Pyeta zoti Kume pak përpara se të hynim në bisedë. Thotë që nuk ka nevojë për të ndërhyrë në ligj dhe le të themi qëndron mbase si mendim, ama këtu ka hapësirë për abuzim apo jo? Shikoj, sepse ligji nuk përcakton përmbajtjen. Besoj ligji ka përcaktuar mjaftueshëm, ka përcaktuar distanca, ka përcaktuar kohë, ka përcaktuar modalitete. Ja, kryesisht aspektet logjistik. Ligji nuk mund të parashikojë gjithçka. Ligji nuk mund të bëhet ligji manual përdorimi televizori. Këtu shtypet fundizet tu fikë. Ligji parashikon frym. Fryma thotë që në një fushat ne respektojmë ca norma morale, ca norma etike. Dhe këtë e thot ligji. Respektojmë ca distanca, se nuk duam të kontaminojmë të gjithë ambientin me atë që ndodh zakonisht në një fushat elektorale. Po ligji nuk mund të përcaktojë në detaje normat etikës. Normat etikës, apo përmbajtja një postri, apo një manifestimi, quani si doni, duhet të mendoj vetë subjekti. Në qoftë se subjekti mendon që është gjëja e duhur, dalësh mes Tiranës, të tregosh gishtat e qytetarëve, është problemi i tyre. Për mua etikisht e dënueshme dhe duhet të ishte ndaluar. Por në fund ditës kjo do përkthehet pastaj në vot nga ana e qytetarëve. Ne saktoni pak këtë, e dënueshme nga kush? Pra, reagimi qytetar është një gjë, institucional. Për momentin ligjërisht për mua etikisht nuk i përmbush ato parametra që duhet të ketë një postë. Po ku ankimohet? Po normalisht duhet të marrësh një iniciativë dhe KQZ-ja është organi që i zgjidh këto mosmarrëveshje zakonisht. Por thash të hym në një procedurë burokratike për ankim për një postë që ja bën mua në mes të ditës dhe është një vulgaritet i papar dhe një gjëm do thosha unë që bëhet mes Tiranës pa asnjë lloj arsye të dukshme. Është problemi tyre, nuk është problemi jonë. Dhe unë do thosha që ne nuk duhet humbasim shumë kohë me vulgaritetin, sepse e kanë treguar edhe në raste të tjera që nuk kanë në një standard të lartë etike apo morali, kështu që ne kjo nuk na shqetëson. Ajo që ndodhi dje për qytetarët e Tiranës, ne e morëm reagimin nga qytetarët e Tiranës, besoj që ishte një autogol i tmerrshëm nga ana e zotit Fliçi apo stafi i tij apo nuk e di kush e vendosi, që do prodhoi rezultate pastaj në 14 maj. Qojmë se qëfar efektet do të ketë, isha me zotin Julian Hodaj në studio, përfaqësues i Këshillit Bashkiak, pjesës socialiste në të dhe njëkohësisht zvendës ministri i brendshëm.
ecim ndërkohë me të tjera zhvillime. Në Durrës do të hapet një akademi e futbollit e klubit anglez Manchester City, sot një nga ekipet më të mira të futbollit anglez dhe jo vetëm mbar Evropën dhe botën. ABC News ka mësuar se kryeministri sot udhëton drejt Britanisë së Madhe ku takohet me drejtuesit e klubit anglez në Manchester, ku edhe do të firmoset një marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe klubit britanik. Me ardhjën e akademisë futbollit në qytetin bregdetar, talentet shqiptare do të kenë mundësi të jenë pjesë e klubit më të fortë anglis. Me këto informacione mbrim në fund të Special Report, përpara se të ndajemi, si gjithnjë kujtoj dhe hapësirat e tjera të komunikimit me ABC-n, në abcnews.al, faqen tonë të internetit, gjenit përditësuar informacionet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, në radio ABC në 105.5 në ndishtin koreale, paruar këtu dhe rrjetet tona sociale Facebook apo Instagram. Këtu mbrim në fund, pas pak vjen Virtual Wars me Jeta Kasemi. Bashkë miru pafshim.